Mirë kemi ndjekur zotin Bashat, ndërruar shikues, në transmitim të drejt për drejt, ku kam bajtur fjalën e ti, ndërsa pak më parë ishim me mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Teksa në seli, tek Partia Demokratike, presim tani pamjet e drejt për drejt a prandej, pritet që të ketë një deklaratë e cila ka nisur, e ndjekim se çfarë thuhet në këtë deklaratë. Seksioni 1, Eris Goxhaj, kryetar grup seksioni 3, Ensuida Hyso Memaj, kryetare seksioni 1847, fraksion 2, grup seksioni 8, Ergin Kërtoku, kryetar grup seksioni 9, Flamur Valteri, Flutra Mborja, kryetare seksioni 8-38, grup seksioni 5-1, Gzim Hitaj, kryetar seksioni 8-36, grup seksioni 5-1, Heldi Kula, kryetar seksioni 8-25, fraksion 3, grup seksioni 6, Irena Muçohasaj, kryetare seksioni 8-16, fraksion 1, grup seksioni 1. Jurgen Baci, kryetar seksioni 8-45, fraksion 7, grup seksioni 6. Claudio Biraci, kryetar seksioni 8-45-1, grup seksioni 6. Lefter Troja, kryetar grup seksioni 3-1. Marion Gjinaj, Malish Muçeni, kryetar seksioni 8-49, fraksion 2, grup seksioni 9. Muharem Alitska, kryetar seksioni 8-29-2, grup seksioni 3, fraksion 1. Naim Nazeraj, kryetar seksioni 8-45-4, grup seksioni 6. Petrit Ponari, kryetar seksioni 8-45-6, grup seksioni 6. Sadik Zeqiri, kryetar seksioni 8-29, fraksion 1, grup seksioni 3. Safete Kurti, sekretare grup seksioni 4. Tefik Lila, kryetari seksioni 8-45, fraksion 5, grup seksioni 6. Petro Tusha, kryetar grup seksioni 4, fraksion 1. Zimina Zeraj, antari bordit i degës 5. Anila Gjinaj, kryetare grup seksionit 5. Me përgjegjësi të plot, deklarojmë se këta persona, të cilët janë deklaruar se kanë marrë pjesë në kuvendin e ish kryetarit në datën 18 dhjetor, as kanë qenë në atë kuvend fizikisht, e as kanë marrë pjesë, e as duke e parë në televizion më, por kanë qenë duke votuar në referendumin për shkarkimin e tij. Marim shkas nga kjo për të inkurajuar të gjitha degët e tjera të bëjnë të njëjtën gjë për të demaskuar farsën 2B and Co, duke kontribuar në demokracinë në PD dhe Shqipëri. Gjithashtu ju bëjmë dije se ne si deg do ndërmarrim të gjitha hapat ligjor për këtë çështje, për të vënë përpara përgjegjësisë të gjitha ata që guxojnë e do të guxojnë në të ardhmen të dëmtojnë PD-n dhe demokracinë që e kemi aq të shenjtë, duke hapur dhe një proces penal nëse do duhet. Ju faleminderit. Një sjarim të vogël kisha që në ato emra në të cilët nuk lexova se ishin kryetar seksionesh ose grup Ilash Bosh, ka një arsye, sepse Aleksandër Gjonaj është kryetar seksioni 8-19 grup seksioni 1, por ndodhet në Itali dhe për çështje shëndetësore. Dritan Sopoti nuk është antar dhe s'ka qenë kur antar i Partisë Demokratike, është antar i Partisë Socialiste. Flamur Valteri në atë kohë ndodhej në Gjermani, ku ndodhet edhe sot e kësaj dite. Jurgen Baci ndodhet në Angli dhe në atë kohë ka qenë po në Angli. Marion Gjinaj gjithashtu ndodhet në Angli dhe në atë kohë ka qenë në Angli. Këto janë më se të vërtetueshme edhe nga ju po të doni, duke ju treguar emailet, plus se disa nga këta kanë bërë dhe prononcime të hershme në televizione, është Ergin Kërtoku, i cili ka bërë publikisht që herën e parë këtë gjë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit gjithë. Mbështetës të ish-kryeministrit Berisha kanë qenë në selin e Partisë Demokratike, vijon tjene akoma si që ndoqët dhe transmituan këtë deklarat për median prej aty, ndërkohë që shkëputemi nga kjo lidhje drejt për të shkuar përsëri tek mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.